Nga prili e deri në qërëshor, 4 zyrtar të divizionit për mbrojtjen dhe për krajen e të akuzuarve në hag janë shkarkuar nga pozitat që mbanin. Duke ditur se që nga 5 mbëdhjet koriku lejohën edhe vizitat e familjarve në hag janë shfashur dilema për funksionimin e këti divizioni. Njëri nga të shkarkuarit po akuzon Ministrinë e Drejtësi se këtë vendime ka marë për arsyje politike. Këtë e kanë mohuar nga Ministria e Drejtsis me arsutimin se këtë divizion ka pasur mbi nga me staf për dirësa kanë thënë se nga shkarkimit e fundit nuk do të rezikot puna e këti divizioni. Naim Ramizi për 8 muaj me radhë shërbeu si zyrtar në divizionin e Ministrisë të Drejtsis për mbrojtjen e të akuzuarve nga gjykata speciale. Por së fundmi me një vendim të ministres Albulena Hadjiu, a i është shkarkuar nga tjë opozit, veç nga imramizit që nga prili, nga kjo divizion janë larguar edhe tre zyrtar të tjerë. A i vlerëson se ministria nuk ka të të shkarkoj, pas i kam funksionuar si shërbues civil. Më kati im i vetëm është se unë kam qenë këshiltar politik i ministrët Selimi. Pra, kjo është një hakmarje politike e inatëshorëve të rrimë për shtetë. Por, Ramizi para lajmëronë se vendimin për shkarkim nuk do të alër me kaqë. Këpas parasysh se kretë këtove prime, do të bëhem barë për budgetin e Republikës Kosovës nesër. Unë do të njekë të gjitha rrugët ligjore dhe do të kërkoj të drejtën time, pa tjetër për kompenzim, ndoshta dhe për këthem në punë. Në këtë dikaster, Naim Ramizi thot se kanë betur vetëm tre të punësuar, e që si pas ti, pas lejimi të vizitave në hagë, do të bëhet e pamundur punë e divizionit. Êshtë për keqardje, po unë që siguroj që nuk ka staft mjaftushëm dhe stafi aktual nuk kështë nuk, nuk ka mundësi me i të gjitha detyra që kanë mjë vënë barë ditët në vazhden. Me gjitha të të gjitha këto pretendime i ka muhuar Ministria Drejtsis. Në një përgjigje për rëtëkën, ata janë shprejur se në këtë divizion ka pasur më shumë punëtor se sa që është lejuar, Si pas regulores në këtë divizion, duhet të jenë 5 zyrtar, e ishë Ministri Selim Selimi kishtë emruar më shumë se 5. Në përputhje me këtë, Ministri HG u fillimisht ka shkarkuar 2 zyrtar në bi bazën e këti arsuetimi, ndërsa ka marrë vendeme edhe për shkarkimin e zyrtarit të tretë, pas informacioneve se i njëti ka qenë këshiltar politik i Ministri Selim Selimi, bitë të cilën bazë politike edhe ishte emruar. Në asnjë rëthan nuk rëzikohet funksionimi i divizionit. Ky divizion në Ministrinë e Drejtësisë ishte krijuar për mbrojtjen juridike dhe për krahjen financiare për proceset gjyqësore që zhvillohen në gjykatën speciale.